Ky episod u mundësua pjesërisht nga agjensia shqiptaro-kanadeze Sunny Shores Travel, piknisja e udhëtimeve dhe pushimeve tuaja kudo në për botë. Teleshikues të nderuar, tunja tjeta. Sot është 31 korrik, pra kulmi i verës dhe shumë për jush janë me pushime anë kënd botës, por shumica me siguri po kalojnë pushimet në vendet tona dhe kryesisht në Shqipëri. Dhe pikërisht për ju që ndodheni pranë detit apo edhe pranë njerëzve tuaj, kam një këshill. Mos lini pa vizituar Muzeun Arkeologjik të Durrësit, sepse është një perlë e vërtet e kulturës miraveçare të atij qyteti. Një arsye më shumë për ta vizituar këtë muze është edhe fakti se qysh prej vitit kaluar ai është tërsisht i renovuar dhe shumë i këndshëm për t'u vizituar. Si për t'u ngacmuar kureshtin, ne kemi përgatitur sot për ju një speciale 4 minutëshe, të cilën do ta transmetojmë më njëherë pas bllokut të parë të reklamave. Mirëdita. Nëse jeni dëmtuar në një aksident të makinë apo kërkoni dën shërbim për pavësi, i duhet një ekip i fortë dhe më provoj që të kompensoni siç duhet. Për një konsultim falas, më telefononi sa më parë në numrin e më poshtë. Toni dhe Ledi Alushi ofrojnë udhëzime falas për shit blerje shtëpish, plan marketingu, rregullim dhe dekorim të pronës për shitje, reklam në rrjetet shoqërore, fotografim profesional, paraqitje multimediatike, si dhe ndihmë në gjetje kredije dhe shërbime ligjore. Beqiri Professional, një kompani eksperte në çështje taksash. Për bizneset e individ, ne ofrojmë shërbim gjatë gjithë vitit, si dhe këshillim në rast auditimi. Përvojat e kualifikimet tona kanadeze janë garanci që të kurseni para. Është koha e profesionistëve, ylli Beqiri. Nëse jeni gati të blini shtëpinë tuaj të parë apo një shtëpi tjetër, ose dëshironi të rinovoni kredinë ekzistuese apo ta transferoni atë te CIBC, mos nguroni të kontaktoni zonjën Valbona Tujani, Mortgage Advisor me CIBC. Pasqyra shqiptare falenderon Gyros Place për mbështetjen që dhanë realizimin e këtij episodi. Ushqim mesdhetar i gatuar në çast, shije si askund tjetër. Dixie dhe Matheson. Muzeu Arkeologjik i Durrësit ruan dhe ekspozon fragmente të rëndësishme të historisë miraveçare të qytetit. Në kulmin e zhvillimit të tij, gjatë asaj periudhe që njihet si Paqja Romake, në latinisht Pax Romana, Durrësi kapi shifrat e 40.000 banorëve. Ky është një tregues i rëndësishëm i zhvillimit të tij urban. Historiografia shqiptare i përcakton fillesat e tij urbane me rrënjë ilire, mbi të cilat në vitin 627 para erëson, u ngrit prej kolonëve helen nga Korkyras, Korfuzi i sotëm, qyteti i Epidamnusit, që më vonë do të mbante edhe emrin Dyrrah. Sipas Strabonit, ky ishte emri i gadishullit mbi të cilin ngrihej qyteti i Durrësit. Muzeu është i ndarë në disa pavione, ku secili pasqyron periudha të caktuara të jetës së tij gati 2700 vjeçare. Në pavionin e periudhës arkaike, gjen sende të përdorimit përditshëm. Një pjesë e tyre, sidomos enët e baltës, prodhoheshin në furra si kjo që kanë mbritur deri në ditët tona gati e padëmtuar. Pjesa tjetër importohej nga vende të tjera me civilizim të zhvilluar. Vizatimet dhe figurat e ndryshme mbi to tregojnë për një shije të lartë artistike, si dhe shërbejnë për të kuptuar edhe marrëdhëniet shoqërore të kohës. Në muze të tërheq vëmendjen edhe kjo vitrinë. Është e mbushur me figurina të përmasave të ndryshme, por të gjitha simbolizojnë të njëjtën hynesh, Artemisën, shumë e përhapur në Iliri. Një hynesh e cila adhurohej veçanërisht nga vajzat e reja. Një vend të posaçëm në muze zen edhe disa gur varresh me emra ilir të gdhëndur mbi to. Ato janë një dëshmi e rëndësishme e vazhdimësisë së banorëve autokton. Qysh gjatë kolonizimit helen, për shkak se kolonët e parë kanë qenë të gjithë meshkuj dhe të pakët në numër, ka patur do e mos një komponent shumë të rëndësishëm i lirë që siguroi rritjen demografike dhe urbane të qytetit. Më vonë, gjatë periudhës së pushtimit romak që filloi në vitin 30 para erëson, është vështirë të flasësh
për një përbërje të pastër etnike të Durrësit. Fuqizimi i Romës dhe periudha 200 vjeçare e paqes së famshme solli në Durrës një numër të madh kolonësh të përtej detit. Megjithatë, qyteti nuk e humbi kur karakterin autokton dhe fuqinë e tij asimiluese ndaj banorëve të rinj. Të parët e këtij qyteti duhet kanë qenë shumë krenar për dy rrahun. Ata jetonin në një qytet të hishëm me forum, amfiteatër, ujësielës, banjo publike, kanalizime nëntoksore higjieno-sanitare, bibliotek, tempuj, rrug, lulishte e të tjerë. Qyteti priste monedhën e vetë dhe kishte një reputacion në të gjithë Mesdheun. Sot, Durrësi, si të shikohet edhe nga këto pamje, është rënduar nga betoni dhe shumtuar nga mungesa e estetikës. Nëse prefektin romak të Durrësit do të angrinin nga vari sot, a i me siguri do të thoshte që ky nuk është drejtimi i duhur dhe do të parapërqente gjumin e madh në vend që të bënte sherr me dumviratët e sotëm. Por kjo është një temë tjetër. Miqtë nderuar, do të vazhdojmë me një blok njoftimesh komunitare. Misioni shqiptar e Lumja Nën Tereza organizon piknikun e përvitshëm veror më 1 gusht, të hënën e fundjavës së gjatë, në qendrën kroate në Norval. Do të ketë si zakonisht ushqime tradicionale, muzikë, turne futbolli, volejboll, pishin dhe veprimtari të tjera për fëmijë. Për më shumë të dhëna, mund të telefononi njërin prej numrave që shfaqen në ekran. Për regjistrim në turneun e futbollit merrni kontakt me Markun. Jeni të gjithë të mirë pritur. Si çdo vit, shoqata e Bashkisë Shqiptaro-Kanadeze e Torontos organizon piknikun veror si vjet më 21 gusht, ditën e diel, duke filluar prej orës 10 para dite. Do të ketë gatime të çastit, lojra të organizuara për fëmijët e rritur, muzikë me DJ dhe sigurisht një atmosferë të gëzuar dhe familjare. Si zakonisht, pikniku do të mbahet në parcelën numër 14, ngjitur me fushat e tenisit dhe përballë pishinës publike. Hyde Parku është një nga parqet më të bukura në Kanada, që shtrihet në një nga lagjet qendrore të qytetit, vetëm 1 minutë larg nga stacioni i metros me të njëjtin emër, por nuk mungojnë edhe parkimet falas. Pra, më 21 gusht, ditën e diel, në Hyde Park, pikniku veror nga shoqata e Torontos. Nëse keni njerëz të afërm ose miq dhe të njohur që duan të vinë në Kanada, kompania Spheric Immigration mund t'ju ndihmojë. Për viza turistike, leje studimi, leje pune, qëndrim të përhershëm, bashkim familjar, qytetari kanadeze e të tjerë, kontaktoni që sot Spheric Immigration për një vlerësim paraprak të çështjes. Spheric Immigration është një ndihmë dhe shërbim profesional për ju. Më 19 qershor 2016 u nda nga jeta në moshën 81 vjeçare Ramazan Bekteshi, i njohur si punonjës i stafit krijues të Kinostudios Shqipëria e Re për gati 42 vjet dhe në këto 15 vitet e fundit nëpërmjet kameras filmike edhe si një veprimtar i njohur në komunitetin shqiptar në Kanada. Her pas here gjatë viteve 2003-2004, ai ka qenë edhe bashkëpunëtor vullnetar i emisionit Pasqyra Shqiptare. I ndjeri vdiq papritur dhe në qetësi gjatë një vizite në Tiranë, ku edhe u përcoll në banesën e fundit. Ramazan Bekteshi la pas bashkëshorten Liri, vajzat Edlira dhe Rudina, djalin Fation, niprit Franz dhe Jürgen si dhe mbesën Wendy. Lindi në Dibër të Madhe më 1 nëntor 1934, dhe kur ishte vetëm 1 vjeç, familja bashkë me të u shpërngul në Tiranë, ku jetuan në lagjen e thirrur ndryshe edhe si lagja e Dibranëve. Bota e filmit shqiptar e njeh Ramazan Bekteshin si një veteran të Kinostudios Shqipëria e Re. Për gati 42 vjet ai punoi në institucionin e vetëm të prodhimeve filmike shqiptare, në fillim si brigadier ndriçimi dhe më pas si asistent operator. U dallua për përkushtim, disiplinë, cilësi dhe marrëdhënie shumë të mira me kolegët. Puna e mirë dhe cilësitë pozitive njerëzore i dhanë mundësinë të punojë me regjisorët më të mirë shqiptar, si Dimitër Anagnosti, Viktor Gjika, Piro Milkani, Kujtim Qashku, si dhe me operatorët e shquar Ilia Terpini, Spartak Papadhimitri, Bashkim Aslani e të tjerë.
Meqense lista e prodhimeve filmike ku ai ishte përgjegjës për ndriçimin artistik është e gjatë, këtu po përmendim vetëm disa nga titujt e rëndësishëm: Plagë të vjetra, Nga dhënimi vdekjen, Zemra e nënës, Balada e kurbinit, Vdekja e kalit, Bolero, Të paftuarit, si dhe me dhjetra filma kronikal dhe dokumentar. Edhe pas mbylljes së kinostudios, Ramazani mbeti aktiv. Për gati 2 vjet punoi për televizionin Arbëria, ndërsa në vitin 1997 ka shoqëruar me kamera lëvizjet e oborrit të Leka Zogut në Shqipëri. Ramazan Bekteshi u shpërngul në Kanada në vitin 2001. Këtu, ndonë se në moshën e pensionit, a i nuk e hoqi asnjëherë kamerën e vogël nga dora. I pranishëm si pjesëmarrës dhe pasqyrues vullnetar i shumë veprimtarive komunitare, siç duket edhe nga këto foto, ai ka dokumentuar me shiritin e kamerës mbrëmje, takime dhe koncerte të shumta të organizuara në Toronto. Për vullnetarizmin e tij është nderuar nga organizma të ndryshme private, si dhe nga qyteti i Torontos. Vdekja e papritur e Ramazan Bekteshit hidhëroi fare fisin, miqt dhe kolegët e tij janë në mban, por sigurisht më të prekurit janë familjarët, që do të ruajnë përgjithmonë kujtimin e babait dhe të bashkëshortit të devotshëm, qytetarit të guximshëm dhe njeriu të dashur.